S'e besoj. O zot zgate. O Toni, çu e dini. Po si jena krejt? Për kthej ma vonë. A jena krejt a? E, ka foto në aeroport të rish. Përndryshe sot zarfi nuk është me banor, po problema, ju thot. Unë e po kam qef. Problema. Sot vëllai i madh ju prezanton Titan Sport, një brand veshjesh sportive me dizajner profesional dhe seli në Gjakovë. Titan Sport ofron veshje sportive të personalizuara për femra, meshkuj dhe fëmijë, me dërgesa në të gjithë Kosovën, Ballkanin dhe Evropën. Gjatë ditës së sotme, ju do të ftoheni një nga një për të zgjedhur modelin tuaj sportiv dhe për të realizuar matjet personale, në mënyrë që veshja të përshtatet saktësisht për secilin prej jush. Titan Sport është gjithmonë me ju dhe mund të gjeni në rrjetet sociale në Instagram titansport.ks. Pikë. Shijoni eksperiencën dhe përgatituni për stil. Me fuqi Titani. Përndryshe kjo është Titan Sport. Di u çudit.